janë mjetet që do të përdoren për vënjen e gurë themelit të xhamis. Për këtë ngjarje janë të buar prijes se institucioneve fetare lokale e qendrore, aktar politik e qytetar. Kjo do të jetë edhe pamja e xhamisë së re në lagjën e spitalit në komunën e Gjilanit. Kryemiftiu tregoi për rëndësinë që ka ndërtimi i një xhamie. E ata të cilët janë bërë sebeb për ndërtimin e kësaj xhamie, ju them vetëm një hadith në fund që e thot Muhamedi a.s. Men bena lillahi me zidën ben Allahu lehu bejten fil gjenne, a i cilin ndërton një xhami i madhi Zot Gjeleshanu ka për t'i ndërtuar një shtëpi nesër në ditën e gjykimit, ditën e kiametit. E miftiu i Gjilanit potencoi aktivitete që do të zhvillohen në xhamin e re. Xhamia jonë për të cilën sot po vendosin gurë themelin do të jetë një hapësir e mbështetjes dhe dijes. Këtu do të zhvillohen aktivitete që do t'i përkrahin të rinit dhe do t'i japin shprejës të moshuarve. Kjo do t'jetë një stre ku do të takohen djetar, nëzënës e besimtar. Për rëndësin e edukimit fetar të këtë rinjat foli i pari komunës e Gjilanit. Në ditët e tila, kur institucionet fetare rriten, atëherë dhe dukurit negative në shoqëri dhe duhet të binin më poshtë. Është brengë jona përditshme që të rritët tonë e qytetarë tonë të jenë të edukuar mirë, të jenë të mësuar mirë ashtu si që duhet, e ndërkohë që të punojnë e të angazhohen për qytetin e tyre, për komunitetin e tyre, për shoqërinë përgjithsisht. Për ndërtimin e kësaj xhamie e kanë kontribuar dhe qytetarë dhe mërgjimtarë të komunës së Gjilanit.